Jemi më zonjëneni, seansa e ndërmjetësimit fillon tani dhe sot kemi bab e birë. Kemi zotin Luftar, i cili na ka ardhur në studio. Kemi dhe Ilirin, djalin e ti. Si gjithmonë, përshëndetja e parë dhe prioritare është për zonjëneni. Përshëndetje. Dhe pastaj, zonjëneni, prioritare ka përshëndetje e shqiptarve që sot... Janë shqiptarët në Norvegji. E pas kemi zënë në vëndet nordike. Në vëndet nordike. Përshëndesim të gjithë shqiptarët atje për dashurin që nga shprejnë seansë ban seansë. Falemderit shumë dhe jemi vërtet shumë të nderuar që ju në ndishtëni javë pas jave. Edhe njerë një përshëndetje të gjithë shqiptarëve në Norvegji. Qëfar ka ndodhur në këtë familje? Tashmë që është e një u lëju, le të shojmë së bashku. Edhe njerë përshëndetje Luftari, përshëndetje Ilir, përshëndetje të gjithë shqiptarët që në ndjekin në këto momente. Përshëndetje Zoti Ardit. Jo në bas dite është vetëm për ju, por do të më lejoni që të përshëndes edhe dy fëmijët e tjerë tuaj, Zoti Luftar. E di që jeni në një debat familjar shumë të rënd, por mua më duhet të falenderoj, Tanush. Përshëndetje Zoti Ardit. Përshëndetje dhe një kohësisht dhe Eglën e dashur, vajzën e vetme besoj të Zotit Luftar. Përshëndetje. Zoti Luftar, fjala është për ju i nderuar. Tani siç jam nisur ande nga fshati, se me quen Luftar Alizoti, vinë nga shalsi i Konispolit, një fshat në buzë të Kufirit, kam rritu një djalë dhe kam dërguar në Vlorë që në moshën 14 vjeqë. E kam bajtu në shkollë, në baroj shkollë në mesme. Gjatë kësaj kohë u njohë me një vajzat. Baba, përse janë këto mua bete? Të lutem më dëgjohë. Cilat janë këto mua betë? Të lutem më dëgjo, të thash, lem një qik, lem të më dëgjo. Dhe, atje në shkollë u njohë me një vajzë, me atë vajzë në dashuron, u bë... Qfar janë këto mua betë? Nuk do dashuroja unë, nuk do martu e shta. U bëra shumë i besdisur atëhere që këta të vazhdonin shkollë njërë, të maronin shkollë në lartë, pas taj të bëjnë këto veprimet e tjera. Me gjithatë, rethanat mua më detiruan, të lutem, pusho edhe më dëgjot më baroj deri në fund. Po si pusho dhe të gjo? Të lutem shumë. Ato janë që ka niku, nuk të dhe më bërë. Po deshe, pusho dhe lem të shprehe. Pse të kam selë tu, të kuptosh arsijem, pse të kam selë tu. Ashte. Më kërkuan, do martohemi. Bëra ato adetet që bina jo zona jo në fjesën njërë tjetërën, me darkaj, me drekraj, me ato... Bëra dhe dashmën. Ajo është një detyrë prindërore, baba. Të najsi prindërore. Nuk e bërë në një këtë të tepër që nuk e ka bërë familje tjede. E ka bërë dasmë tamam me njerës ashtu si që bimneve. Dhe pasaj i dërgova prapë në shkollë të lartë, di bashkë, burë e grua. Pra prioriteti juaj ka qenë shkollë e lartë, apo jo? Ke dashur t'i arsimu. Desha që këta di fëmi mua të mderonin, jo të mbinin këtë që më bërë. O baba, qëfar kam bërë? Të lutem që te marrë veshë edhe publiku. Që te marrë veshë tërë Shqipëria që nga të gjonë sot. Të lutem, sepse më detirove që e bëra këtë veprim. Nuk e kuptoj për të kam detirua unë të ty. Për 5 vjetë resht, ishtë dëshmintar vetaj. E kam barë me 350.000 lek në moj. Nuk ti kam mohuar të gjëra askush. I paguaja... Kush është? Qiran. Atë kam mohuar të gjëra. Që duhej familjes, plus kësaj, me që kishim dhe bakti, mishi, djathi, salca e kosit, perime, pastullet, patatet, këpute i makina në mes, kur nise i bakshati, e dhe rinjte në vlorë. Po që fa nga duhet në vetë to? Të lutem lerëm të prejtë. Për këto mësole mua këtu, për të më treguar që të kam dhe shkollën. Për të reguar që këtë kam tërguar... Po se doja ti të beshe me shkollë dhe të mi pje mënde mua, jo të ti pje au ti mënde. Po ta një këshu në dodi, në është një gjithë që nuk e këtë do të basë. Por shod djallë se më ke detiruar që jam amaritur deri këtu. Të lutem shumë, do flasish ti apo do flasu? Jemi baba e birë këtu. Po, babe birë. Do më lësh të lirë të flasë atë e këtu. Babe birë, po, atëhere, nuk u pëlqeu shpia me qira. Nuk deshët shpi me qira. Do blejmë shpi. E blejmë. Po kush e bleu pa? Si gjithë shqiptarët, si gjithë bota me kreti. Po kush e bleu pa? A më ndimuat ju? Si të ndimuat? Më ndimuat ju? Në që mënirë të ndimuat u ti? Pa të tjetë u titën? Si me lek? Me lek, me lek, po. Se u punoja... Ju më keni ndimuar, po, da korja. U punoja mbaja familjen time? Nuk ti mohoj, baba. Sot,
në këtë gjendje që un jam. Se lash nënën tënde pa paguar. Se lash nënën tënde, lutem dëgjom, lash nënën tënde pa paguar. Sigurimet shoqërore që do dalë nesër. Nuk ke bërë ndonjë gjë të madhe, një vit. Hiç asgjë, se do rri pa pension. Një vit kontribut. Do rri pa pension ai, detyruar te baja e djalit atje. Do dalë një vit më vonë me në pension. Jo, more. Çfarë problemi ka? Ku do gjej ato lekut tani që janë? Që janë ngelur pa paguar. Po, çfarë do t'japun? Ilir, çfarë ka ndodhur në fakt? Pra të gjitha këto që babai thot, juve i quani detyrime prindërore, që në një farë mënyrë është gabim. Pra, detyrimi prindëror ka dhënë ai një kufi. Por zotria po thot që ju ka ndihmuar pafund. Tani, ti thua u ti njo, po pse mi thua? Tani na thuaj si ishte historia juaj, të vërtetën e të hinin në princip ti muhabeti. Por në fakt çfarë ka ndodhur? Përpara se të blenim një shtëpi, un shita një tokë që kisha atje. Toka nuk ishte vetëm e këtia. Toka ishte. Toka ishte 7501, apo jo? Toka ishte e keni familjare. Ishte gruas time, ishte vllajt të tia e motrës. Pa, nuk mendoja se kam bërë një gabim që hodha një hap. Por të blerë. Le të lutem shumë më dëgjo. Le se hapeti, po të më kishe barë vesh mua, nuk do arrije këtu. Ku do veja? Çfarë do bëja? Ti të bëja atë që të thosha u, se nuk më mbave vesh mua. Të kishe mbaruar shkollën. Po të mbaja vesh. Se bën njëri për së mbari, pastaj të arrije këtu. Po mbave vesh nën e baban. Do të lutem shumë. Mbaje vesh vjerrin dhe vjerrin, thoshin që mbaje vjerrin e vjerrin. Atëherë mbaje vesh veten tënde edhe bën si duash. Kujt i del atje ti? Cila është arsye? Kujt i del atje ti? Kujt i del atje? Baba, do të thuash. Cila është arsye? Arsia është qoftë e din ti. Cila është arsye? Ti e din se cila është arsye. Vllai dashur, këtë që thua se gabim, vllai dashur. Ku të duash të vesh? Ku të vete? As më duhet të jesh nga Kalaja në Vlorë. Do marr. Të vete i dhe nga Kalaja në Vlorë. Do marr, do prish. A ke dëshirë, ke çef, do të vete të pleqërin ti me u për ti mo. Pun shumë të tirove ti mua. Të lutem shumë. Baba, të lutem shumë. Baba, të lutem shumë. Ulu atje, ti japish hesap motrës edhe vllajt. Përse? Ai dashur flet gabim. Se motra dhe vllai për këtë keni më ka thënë këtu. Dashur flet gabim. Për këtë ma keni thënë këtu? Po ç'e dindi? Po, dhe motra dhe vllai kujton ti çeje. Vetëm ne janë shitur pasuria. Vetëm ne punon dorë zot bajnë ti. Po ajo më merrin shpirtin. Po shpirtin do të marr. Mamë, ç'e shitur pasuria. Mamë në shpirtin, çfarë të bëjun? Ja, shi vallai. Vllai dashur atje i shitur pasuria vlla. Të lutem motër. Po vllai dashur. Të lutem motra dashur. Babai ka një gabim, ma ka marrë, më ka detyruar që kam hedhur firmën tek ajo pasuri. U kam bërë. Babai nuk ka bërë gabim sepse ka ndihmuar djalin siç jeni ju. U kam bërë maskaratë, u kam bërë maskaratë, kam detyruar ata. Morë vesh, mora thuj. Të lutem shumë. Babai dashur është gabim ai, muhabet që thua ashtu. Të lutem. Sepse para tokës po e morë një farë kontributi për atë që doje. Edhe prap vazhdove, nuk u kënaqe me atë kontribut, kërkove edhe tokën me sistem. Tanush, ti edhe babai. Tanush, unë kam mohuar këto gjëra. Nuk e di. Ëh? Nuk e di. Tani meqenëse mua më erdhi trumbulli, shikon një lëmë që më në gjendje ishte babai jot. Trumbullari më atë kshu mua dhe ju duhet të më hidheni të gjithë në kokë. E shikon në çfarë thana ish babai jot. Jo, nuk na ke krah për këtë rast, jo. Nuk u kam këra. Po mirë atëherë, erdhi ora, erdhi ora të pas babai. Të lutem. Unë kam çfarë të jap. Edhe ti vaj. Kam çfarë të jap. Na ka bërë. Edhe ti vaj, edhe ti pushon çik se do të sem di fjalë. Erdhi ora ti zotri, ti djali im i mirë, që doja u të bëja me shkollë, doja të të bëja dikushi. Erdhi ora që ti le fëmijët e tu. Le familjen tënde, le shtëpi. Ato janë punë mia personale, bashkë me pasurinë time. Po të mijat ku janë? Tani, unë ti nuk mund të shpjegoj. Ku do gjej ata ti fëmijët e tu që mua më theri në zëmër që dua t'i takoj sot? Ku do gjej? Mua më dhëmbë shumë akoma. Jo, more. Po, kam që në jo, datë 24 janë arë pa i takuar. E ti ku të besosht ti se zëmëshuri ka mu? Nuk e di, ka në njëtë moshostime e këtu apo jo. Kur të besh gjish, atre do besosht ti se që jamu. Edhe kush jamu? More veshe, mora thuj. Baba, edhe mua më dhëmbin më shumë. I kam gjakun e zëmrës time. Shtu, kështu të lutem shumë. Kam që në datë 24 janar. I shikoj vetëm në WhatsApp. Kush të detiroj? Nuk kam vajti të akoj. Unë të detirova, apo ti plosova kush të detiroj? Unë i ka në shpia, sepse në qovë se unë do rria atje, o do merja një vendim daj vetës, pse mort pas babaj? O do merja një vendim daj asaj. Pse mort pas babaj? Pa në shpjeko përse arsien, pse? Cila është arsye? Po ti kam thënë 1 milion herë. Jo, nuk më ke thënë. Të kam thënë. Vajtëm një javë, po të diskutojmë. Se po të më kishe thënë, do e këshim bënë para prit muhabeteve. Nuk do arrinim këtu. Edhe njëherë po i kthejmë pyetjes së parë. Por në respekt të fjalës së luftarit që nuk dua ta ndërpres, unë e kuptoj dhimbjen e ti, çfarë ka ndodhur me ty? Pra, pse je në këtë situatë me familjen tënde? Zonja Eni, unë në 2009 jam fejuar.
isha në shkollë në Vlorë, u dashurova me një vajzë, si gjithë rinia shqiptare, në mosh isha i vogël. Unë po. Personalisht e kam filluar jetën me vrull. Po. Pse? Sepse kur pa mbaruar gjimnazin, kishe baban kam bërë të ndajë vjeçar, të bante babai katër orës. Po. Vitë katërt në gjimnaz janë fejuar. Ha. Dhe kur hodha në universitet kam bërë dasmën. Mi ka bërë babai këto. Po. Bashkë me vllai, se babai dhe vllai jetojnë në një familje. Dhe i bëre këtë që i bëre babai. Filluam jetoj me qira, vazhduam shkollën e lartë, nuk e përfunduam. Të pëlqeu qiraja, do je shtëpi tënde ti. Nuk e përfunduam shkollën e lartë, e lam në vitin 3. Pra, ky është problemi i parë i lutarit. Po, pra, për këtë janë që i shkori ti piranta pa punë babai. Ti shkori ti piranta pa punë babai ti. Për kaq vite sa jeshe me qira. Baba, të lutem se po mpjot zonja. Po. Ti përgjigje. I rrin zemra babai pa folur pa. Ja, ore, ti ke të drejtë, ore, po çfarë të bëj, ore, baba? Ju të drejtën. Çfarë të bëj? Po, do t'a gjej të drejtën, u tek ti. Çfarë të bëj? Po, do t'a zithun. Po, mos. Ty rrukam. O të vete burgjeve, o të vete hidhem nga kalaja. Se mor të arrish deri atje? Kush të detiroj? Kush erdi situata? Kush të detiroj? Kush sepse kam bajt një gjarë për këtu në gji. Se more ke bajtur atë? Po. Se arri të gjeri atje vllaj dashur. Se arri të gjeri atje nuk na kishe thën, nuk na kishe thën. Po tani nuk mund t'u thoja. Alo, babi, unë brëm fjeta me gruan. Alo, babi, unë jo, brëm fjeta me gruan. Unë nuk të pisja për këto muhabete. Probleme të dhe fate, zdo të qitë ka. Nuk ishin, këto që thua ti nuk ishin baba, probleme madhore. Edhe ti ke diskutuar me gruan familjare. Të dhe. Familjare janë, po mendoja sa jo do këthende. Sa do e shtrëmbër të jetë tash, të dalin një rrugë e drejtë para. Nuk e bën mirë këtë. Pas shiu del dio. Nuk e mendon mirë këtë. Po mua nuk u doli diell, më ra breshë. Atëre Iliru martove në vitin, më the? Zonja Eni... E kuptoj që e tensionuar, por më me qëtë... Që po? Mbaruam e lam shkollën. E latë shkollën, e kuptoj. Në vitë të tretë e lam. Po. Zumë një fëmi, rasht atë zanë me një fëmi, po. Në alindi djali në 2012. Po. Po. Shumë i mirë. Po. Rojt jetë sa malet. U gëzuam. Po babaj se shetot me si. Babaj erdi në ka ndimuar me kontributet se neve ishim pa e ngulur këmbët në asnjë vend. Po. Unë punoja një kamarier, siç lash shkollën, s'kisha çfarë bëja. Lash shkollën ta babaj, po, dilin zot vetes tani familjes. Po. Bëm dhe fëmijën, fillova kamarier. Erdi babaj më shpërgjigjur me të gjitha për ato shpenzimet e para të lindjes, çfarë duhen. Sa aq mundësi ekonomike kishim. Po. E bëri me kënaqësi. Mhm. Njëkohësisht se ishte gjysh. Nuk i them dot që pse, ti them sot që pse bëra atëherë dhe ma kërkon sot. Po njëkohësisht i jap të drejtë sepse si erdhën rrethanat sot i jap të drejtë. Po nuk kam çfarë të thoj. Ati si mjafton kjo që i thua ti pra, e drejta që i jep ti nuk i mjafton, më kuptoni? Mirë, po do një ajë. Mirë, mirë, po vetëm ku të gjej ato që kam hequr. Atëre, bëm këtë martesë, na erdhi në jetë një fëmijë. Po. Çfarë ndodhi më tej? Ku jeti sot sa ku babai atë që kam? Nuk po kuptoni dashur, a e zhvilloi të tjera? Të lutem. Çifte të tjera kemi pasur probleme me një tjetrin. A e zhvilloi dot u atë? A e zhvilloi dot atë që më ke bërë me ato që thua ti sot? Unë me çfarë të ta zvëndsoj, baba? Ti? Po. Te kishe zvëndsuar, jo tani, se tani është vonë shumë. Tani është vonë, e di dhe unë që jam vonë. Ti po nuk kam çfarë të thua. Ti kishe thënë babait, o baba e, u e kam hallin këtu. Birti kam. Vetëm shpirti baba, kam dhe e, kam, valigje rroba nuk mua më ka ndodhur kjo. O baba e, mua më ka bërë këtë nusja, më ka bërë atë. Ka shumë konflikte. Kemi 12-13 vjetë bashkë me nusën, se erdhëm për tjetër dhe babajmë të tyra tani të tjerë tjetër, diçka tjetër. Pas 12 vitesh, 13 vitesh, jo. Patëm shumë konflikte me njëri tjetrin, si qift. Dhe kemi pasur konflikte, po ajde se regulloheshin një. Edhe gjete orën të mithuash këtu mua këto konflikte. Dhe ditë regulloheshin. Edhe gjete orën të mithuash këtu. O baba. Shka o baba. Çfarë duhet të të thoja, si, baba? Si, o, baba. Po mendoja se do t'i zidhja, baba, të thash. A ka mundësi që atyre di personave që rrinë atje të kthesh tokën që u ke marrë? Çfarë përgjigje? Ata po duan atë pasurin që ke shitur ti për mua, të vinë të marrin shpirtin. Hajde, vllaj dashur. Hajde, si, motre dashur. Baba, për atë pasurin do të përgjigjesh ti, jo, urdhëroni. Baba, duhet përgjigjesh ti për ata pasuri, se ti na i kërkove firmën që ne të hidhim. Ti e kërkove me insistim firmën. Ure, ue kërkove. Se shkela fosur ti me kërkova. Babaj ma ka dhenë mua, sepse i dhenë ti. Motre dashur, babaj ma ka dhenë mua. Juve, atë djalë nuk e kam gjetur në rrugë. Firmën ti na i more. Po të e kam marrë unë, jakë e kam marrë unë. Jakë e kam marrë unë, jakë e kam marrë unë.
Vllajt dashur, që ue kam darë nga familja, i keni parë këto jakë i kam, gjitha këto kam, prona ime jakë është tu. Në qovë se nuk e keni parë, ti pa kam leguar. Ato letra mbaj se nuk hajnë ato letra. Ilir, pronën e ke apo nuk e ke? Së tani duhet të regosh i sinqert. Unë në datë 24 janar... Pra, gjatë kaj bashkëtese në martes që ke bërë, më kupton, ti ke pasur këtë banes. Banes të cilë në akoma e ke në kredi bankare. Apo jo? Me kredi të butë. Po. Kontributet të gjitha që miratua kjo kredi. Dhe një pjesë të parave ti ka dhënë familja jote, apo jo? Përfshirë këtu babaj dhe... Babaj, vlaj. Motrën, vlaj. Babaj dhe vlaj. Po. Edhe motra se babaj thot që unë kam shqytur tokën e përbashkët familjes. Po. Në radhë të parë thuej parat të siguruar në momentin e parë keshte banka dhe pasaj pasurin vlaj dashur. Kolateralin e kredis e ka paguar, po e them babaj, po babaj bashkarisht sepse ka shqytur një tokë të përbashkët. Ka shqytur një tokë familjare dhe ato lek i ka dhenë mua. Për ato lek kam bërë një vit të resht me djalin luftu. Për të paguar kolateralin e shpis. Me atë djalë për ato lek kam bërë një vit të resht luft. Që zdonë të të ma jepë dhe firmën. Bile kur ka ardhur ora që më ka firmosur, ka qarë me lotë, sepse më ka thënë kështu. Për ti dhe familjen të ndë, jo për gjithë tjetër më. Baba, baba, do t'i kështu, që do një që. Më ka thënë që... Më ka thënë që... Më ka thënë që... Do t'i lërë a i djallë, do t'i lërë djallë të tia. Babi, babi... Do t'i lërë pasurin djallë të tia. Në që se ti ishe nis Edhe unë nisa për një gjë më të mirë që të thoja baba më ndihmo. Tani ku e ke të mirën? Po çfarë ti bëj? Ku e ke të mirën duhet të më shumë. O çfarë ti bëj? Stiva ishte me një drutë të shtrëmbërt. U hoq, ra. Jo, mirë, shumë e thjeshtë. Jo, mos jua. Jo. Po nuk kanë çfarë të bëj zonja. Jo, të lutem. Po ishte që unë doja. Deri kur mbritem në këtë pikë. Tre herë që ta shpjegoja, se më pyeti dhe zoti Ardit dhe zonja Eni. Unë në datë 24 janar jam larguar nga shtëpia. A pra, ky është problemi. Ti lën... të shtëpi tani më nuk e po, ke më. Jo, jam po larguar pra, nga shtëpia. Dhe dërgon atë letrën motrës dhe vllajt që ja ku e kanë pronë. Sepse un kisha shumë debate në shtëpi. Kisha shumë probleme. Kisha një ngarkesë psikologjike sa mund të arrija deri në një ekstrem, o për vete o ndaj asaj. Që sigurisht nuk ja urojmë askujt, nuk diskutohet, po, jo? Drejt asaj rrugë isha. Pse? Sepse bashortja ime, se aktualisht jam akoma me letra në gjendje civile, ajo nuk e pranon që unë t'i them. Më ngrente shumë pretendime. Po. Po t'ishte për të prish shpinë, unë e kësha prish shpinë, se pas një debati u largua njerë vajtë të babaj, vajtë alartë, të prindrit e saj që jetoj në fshatë. Se ka ikur edhe herë tjetër. Ka ikur baba. Bravo. Bravo të pas babaj. Edhe për të menduar se do kthej në rrugën e drejtë, për të menduar se do kthej në rrugën e drejtë. Tani arrive tiku. Reja te prindrit e saj dhe i pranoja vetë të gjitha, dhe duke pranuar vetë të gjitha, o thoja dhe këtë tjetërin. Po pse me prindrit e saj dhe i dashur vlla po me baban të ndjo? Urdhro? Pse me prindrit e saj po dhe me baban të ndjo? Prindrit e saj nuk i njoftoja, unë njoftojesh nga ajo. Po pse ajo i njoftonte dhe ti nuk më flisje do të telefon mua? Unë mendoja baba se... Për anën ekonomike kishe vetëm për financime kishe baban. Kush jesh au? Për ekonomi që të tjetë e pasuri. Vetëm për atë. Vetëm jo, nuk ishe vetëm mua. Për atë, baba. Po unë nuk mund të përgjë ajo bashkë. Në halët e mija, se ju keni halët tuaja. Ju keni halët tuaja. Nuk mund të përgjë edhe në halët e mija. Jo, mendoja se do gjeja një cilje më të mirë. Po halët e tua, që nuk i qave do të me mua, që nuk u la fose me mua, arrive e erdhe deri këtu. More vesht pasto. Arrita, baba. Nuk e thole baban këtu. I bie murit me kok. Ti kishe rën murit me kok edhe ti kishe thënë babaj, to babaj, të dua sonde në Vlorë. Si që ka marur edhe për gjithë tjetër. Si që kam përgjigjur edhe herë tjetër. Po, për muhabetet ato që ishit po, familjes. Ato që unë të kam vëndë kur, një, nuk jetë poshtë. Kur gëzove tjetër gje, kur pate ditlindje të fëmive që të ka ardhur babaj atje. Po, re, po, dhe për këtë do të kishë ardhur babaj, do të kishë të lutem i lirë. Tani gjithë kjo të qarje, mua nuk me erdi se është gabimim. Normalisht, nuk ka njëri pa pashën. Ore, u jam me ti sot këtu. Dhe unë kam gabimet e mija. Ore, dhe zonja ka gabimet e saj. Me zonjën, me zonjën të lutem shumë, me zonjën të lutem shumë, duhet e kështë gjetur muhabetin, dhe nuk duke duhet të qarje. Ajo është një pjesë që më takon mua, baba. Sot është një pjesë tani që më takon mua. Pse u detirove dhe ike ka shpia këtu? U detirova që ti ike nga shpia, sepse kisha shumë presion psikologjik. Qarë kishe qështje madhore,
ku u friksove kaq shumë që ikën nga shtëpia? Kam pasur çështje mandore. Duhet i bëj publike? Po, patjetër. Pse kemi ardhur këtu? Pas publicitetit, pak publicitet. Jemi në këtë pjesë të dytë të ndërmjetësimit mes baba e birë dhe unë do doja që zonja Eni të bënte një rikapitullim të asaj çfarë ka ndodhur deri tani. Lutem zonja Eni. Në fakt nuk kam folur shumë në pjesën e parë sepse do doja vërtet që problematika të sqaroi një herë midis protagonistëve, por në fakt më duhet tani që publiku t'i bëj të qartë një gjë, se edhe Iliri e shikoi që e ka të vështirë. Pra, luftari vjen deri në këtë ndërmjetësim publik jo pa një shkak. Sepse ka përballë djalin e vogël, në prezencë ka djalin tjetër me të cilin jeton dhe ka dhe vajzën e tij të vetme, ku për shkak të blerjes së një banese të këtij djali në Vlorë, ka shitur një pronë të përbashkët të familjes. Pra ka një pronë ky zotria bashkë me fëmijët dhe bashorten në Konispol dhe e ka shitur nga nevoja që ky djal, meqense u martua dhe në një mosh të herët, nuk ishte të ardhura, i ka vënë në rresht ta fëmijët si zakonisht prindrit i urdhrojnë fëmijët dhe i thonë: "Firmosni, sepse unë këtë pasuri do t'ja jap këtij djalit vogël." Sot çfarë ka ndodhur? Ky djali që nga 24 janari është larguar nga kjo banesa. Nuk është më me bashortën e tij, as me fëmijët e tij. Dhe në këtë banesë, që është paraja e gjithë këtyre, është zonja. Sigurisht që zonja nuk e zaptoi. Zonja jetoi me bashortin dhe me fëmijët. Por sot ata zotrit dhe zotria këtu thotë: "Ne kemi pasurinë tonë atje." Tani vlla i dashur na u përgjigj, sepse ti s'na the fare që je në këtë grindje, s'na the fare që po lë bashorten, s'na the fare që ato fëmijët nuk do t'i shikojmë, kemi një vit rresht, dhe sot na vjen dhe na thua mbaroj. Po, më zonjani, tu e kemi lënë, po, Ilir, unë do doja që ti të shpjegoje më thellë për sa i përket kësaj kontradikte. Problemi është sepse unë pas martesës time 12 vjeçare jam larguar nga shtëpia për shumë arsye. Një arsye është sepse kemi pas shumë konflikte në çift, pak xhelozi dhe pak kapriço dhe ego ndaj njëri tjetrit. E para. E dyta, unë po t'ishte që do, se babaj më thotë që pse na thua tani, pse do kshu, pse ashtu, po t'ishte se doja të prishja familjen, e kisha prish familjen se më ish larguar dy herë, pas debateve që kemi pat në shtëpi me njëri tjetrin, është larguar dy herë, tre herë, te prindrit e saj. Ka vajtur, i ka marrë të gjitha përsi për vetë dhe i ka marrë gjithmonë. Dhe gjete vonin tani të më thuash mua që ka... O baba, të lutem të shpjegojem. Dhe gjete orën tani. Të lutem të shpjegojem. I kam vajtur në shtëpi në familje saj të prindrit dhe i kam thënë që më gjeni një rrugë të mesme që si do vazhdoj jeta jonë. Nuk kam dashur kur që të arrija këtu. Madje, pas 4 muaj që debat... Pse me ata prindit e vajzës, me ata prindit e zonjës flutur? Ka ikur me ego, të lutem o baba. Më veje konsultoje me ego në saj. Ka ikur me ego në saj në Itali për të punuar si badante. Kush isha u, të lutem shumë? Kush isha u? Shqipëri, nuk ishte. Kush isha u? Nuk pranonte që e ka pohuar me gojën e saj. Si nuk pranonte? Nuk pranoi të punoj Shqipëri me 200.000 lekë, me 300.000 lekë të vjetra. Po ne tjerët që punojmë këtu qemi. Në këtë jetojmë këtu. Po gjithë ta shqiptarë, si punojnë, ku punojnë? Si nuk donte të punonte zonja? Nuk donte të punonte zonja, thua? Po. Po? Nuk pranonte të punonte. Po mirë, ky është një list që merr ti. Ku do punonte? Ku? Po? Dhe ku më thua? U largua nga shtëpia. Vllai i dashur. I lirë të lutem. Babait të apo të vllait? Po unë nuk doja të prishja shtëpin, nuk doja të prishja fëmijët. Po tani pse e prishe? Po tani pse e prishe? Pse ndodhi? Nuk kisha më zgjidhje. Juve, për atë që kërkoni, ka një atë. Unë kam këtu. Cila puni kam këtu? Çfarë është ajo? Ti atje ti mo. Unë ato e kam këtu. Çfarë është ajo? Kam këto, të lutem shumë, kam këto. Dokumentat e shtëpisë, janë ato dokumenta e shtëpisë. Ato kam këtu, nuk kam ti tjetër. Je ku tokën natyre thash. Tokën natyre do të vaja. Këtyre merre ha. Ku ta gjesh pra? Ku ta gjesh? Ku ta gjesh tani? Ku ta gjesh tokën? Ku ta gjesh tjetër? Ku ta gjesh tani? Ku ta lutem shumë. Të lutem shumë merre u. Atje në vend tokë. Jo, jo. Ta lutem shumë. Ata lutem shumë. Ata janë të mia. Jo, jo, të tuat janë vërtet po. Ka njerëz do njëni. Tokë natyre. Ka njerëz që kaptojnë këto gjëra. Je po ai të mos. Edhe mua mos bën kështu. Zonja Eni, un këtu vetëm këto kam. Po çak. Tu janë të gjitha dokumentat e mia. Të gjitha shpenzimet që kam bërë un janë këtu. Po. Ja jo ish. Po çak, ti vesh këtyre letrat.
Çfarë do të kthesh? Mirë thot babai. Pra çfarë do të bësh me banesën e saj? Zonja e tij, zonja e tij. Si nuk e di? Si nuk e di ti? Çfarë do t'ju japësh atë? Zonja e tij. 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 Babai na mori firmën. Ushtruat në shesh sa mori shtëpinë. Kam zgjidhje tjetër baba. Në momentin vetëm ato që ka zonja e tij. Babai na mori firmën që mua sot. Fëmia im 20 vjeçar më kërkon llogari për atë. Ka një pozicion për 500. Më të zgjuar se unë. Po ti ke fëmijë të tu. Më të zgjuar se ju ka njerëz të paktën me ti ta gjej mua. Po sa pa e ti ke dhe ti që na e morë. Ja ta dëgjoj pa ka. Po na e ka vetë ditë ti mua vetë. Babai dashur na morë firmën. Kam dhe u fëmijët e mi. Pasim na le. Pasim na le. Të lutem zonja e edhe të mi që janë ata nuk janë probleme mua. Ti ke shkruar këto probleme. Po gjithë probleme ka të bëjë me këtu në këtë fjalë që ka shumë artili. Me këtë zonjën. Do mua lutem. Nuk e di, mua më shpër gjithë shtara 10 ditë në shtëpi po ma bëj edhe këtu. Tani të lutem. Na morë firmën. Motre dashur, vllaj dashur, të lutem. Të shpjegojmë pse erdhi këtu. Të shpjegojmë pse erdhi këtu, do më lini? Vllaj dashur, pse harrive në këtë pikë? U gruan tënde e kisha konsideruar njësoj si motër, se motër nuk kisha. E pate edhe unë e kisha gjajnë e shpirt, e kisha në gji, po ishte gjarë për. Pse shkave gjeri atje, pse ule në gjunjë ti para asaj? Për mos shkatruar të mijët. Pse nuk në të mijët, pëse nuk në të mijët. Pëse nuk në të mijët, pëse nuk në të mijët. Pëse nuk në të mijët, pëse nuk në të mijët. A i keni shpim? Unë, dhe në datë 24 janar, pëse i ke nga shpia, thot babajo? Zonja mu largua nga shpia, më di gjyshja, ndjes pas, më vdi gjyshja, nuk me erdi. Më tha nuk vi. Me ty? Po. Po. Se nuk vjeni, thash. Po. Nuk i qoj fëmijët unë Saranta për këto gjëra. Kjo ishe fundi. Për vaki. Përse nuk ishte shpia tjeri. Nuk ishte shpia tjeri. Djeri dhe vjera erdhën në prezencë në përqelje. Po kur vijët për gjëra të tjera hidheshit atje. O motre dashur, të lutem shumë. Jo, do të lutem shumë. Përse ka ardhur këtë, po shpjegoj. Unë kam marrë të dojë të drejtë shqime ka babaj se më ka marrë firmën. Po shpjegoj pëse ka marrë të këtu. Nuk e thua të vërtetë. Nuk e di pëse ka arritur. Po janë të vërtetat. Nuk e di pëse ke arritur ti vlaj dashur. Babaj saj, vjerim. Nuk e thua të vërtetë. Nuk më intereson as vjerë jote, as vjerë jote. Nuk e thua të vërtetë. Nuk e thua të vërtetë. Nuk e thua të vërtetë. Se po ti ishtë dojë. Nuk e vërtetë babat, të vërtetë tjetër nuk ka. Nuk ishte vërtetë. Nuk vjerim merë telefon, kam 8 muaj me gruan që po diskutoj, kam probleme debate. 9 muaj. Po, dhe kush do t'i rregullonte? Dhe mendoja se do t'i zgjidha. Dhe kush do t'i rregullonte? Jeri merr telefon, nuk të përgjigjet gruaja sot, me të ngrënë, me të pirë. Nuk të përgjigjet si femër. Merre gjysmën e rrogës. Çoje në shtëpi, gjysmën merre ik. Dil me të tjerat. Bëj shefin tënd personal. Bravo. Unë nuk jam nga ai çurrat. Nuk jam nga ai thua, kam si punë faqe. Kush ti thoshte këto? T'lutem. Jeri. Qartë thoshte edhe një herë se e mora në telefon pas një se se kam dëgjuar ndonjëherë se tash. Pas nuk i thoshte në familje po çunteva nga vapia nga gjyshja. Më ndodhi një konflikt vajta nga Eli, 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 ta dëgjoj ti të lutem. Eli, të lutem. Desha nga puna. Po. Erdha në orën 7 mëngjes, 6 gjysmë 7 mëngjesit kam ardhur me burrin e Elit se çonte djalin në shkollë Tiranë. Edhe kam vajt në shtëpi pa gjumë. Unë sa vajta në punë, kur u ktheva i thash, ke bërë gjë për të ngrën? Jo, më tha mua. Më bëj kafe, bëri dhe kafen. Vajti atje se çka shoh fëmijët me njëri tjetrin, ka punë aty luga saj tenxhere se rrëzojnë shesh. E mora do e dilja do ikja xhiro me fëmijët. Mos gjet nëna, mos gjet zhvendvarri, mos kshu na katandise kthej andej. Nuk më tha ngushëllime për gjyshen. Po mbënde këto muhabete. Theu xhamin e derës. Ika dola jashtë mora vjerrin telefoni them këtu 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 problemet. Po nuk të përgjigjet vajza ime, tha është telefonata e fundit që unë kam bërë, duhet këtë qënë 28 orë, 25 orë, sa ka qënë. Po. Telefonata e fundit që unë kam bërë me të. Po nuk të përgjigjet vajza ime, së të pëlqen djali dashur, tha, e nuk do të apësh gjyqet ndash, gjysmat e lekve qoj në shpi, e gjysmat bëj shefin tënë personal. To janë gjëra që janë të verifikushme, nuk janë shpifje nga anajnë, nuk janë të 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 pranoj vjerin që... Te pia një kafe e një raki, apo dy raki, e më quajtë në pianet të droguar, drogojsh me raki. Ja, të thot publiku këtu 4 muaj se mi kështë numëruar vjera, se më ndë një në shpi vjera që në atë ko, e deri ta që ka me vjera, ka ndë një në shpi, se nuk më se mua ti këtë drogoja unë në të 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 të
Pse nuk janë shkolla jote? Janë 120 10 litra raki për një mashkull që pi kafen me një gotë ose me dy gota raki. Më thuaj sa janë 10 litra raki? Se i kishë numëruar vjera 7 shishe Coca-Cola 1.5. Të bëj logari, e po jam unë ai pianet, ai droguari, me raki si shto shte vjera, se juve të dy ishit atje që u atha edhe mua. Po, isha vlaj dashu, përgjigje një adhash vjerës të ndek. Nuk kam qartë të bëjmë atje. Ushime baruan i tash vjerës, jo 4 muaj. Ga jo, dhumë psikologjike ta quaj në thonjë za që kisha me atë, si ajo, karshimeje, si unë karshia saj. Dhe kjo të bëri të ikësh në shpia. Dhe kjo të bëri, dhe kjo bëri të ikësh nga shtëpia. Kjo më detyron. Dhe kjo është një banesë për të cilën ti ke një certifikat, apo jo? E ke në emrin tënd dhe të bashortes. Po, zonja. Jeni akoma bashort, nuk jeni divorcuar. Të gjitha dokumentat atje janë, vetëm ato pagesat nuk janë të gjitha në nga emri im. Të gjitha pastaj në ZRPP, në atë janë pagesat që keni kryer ju. Po. Po. Bashortja juaj është në dieni që çdo gjë për këtë banesë është e familjes tënde, se nuk është as vetëm tënde. Po, tjetër se unë nuk kam punuar. Unë kam 10 vjet, punë i siguruar plus 3 vjet punë kamarier, po. Ndoshta zonja s'ka punuar as një ditë. Jo, zonja 2 vjet ka qenë punë, siguruar dhe ato me shkputje. Po. Një herë ka qenë para se të linte vajza. Po. E kam një vajzë vogël 3 vjeç. Ama kthen dot tokën mua ti me ato. Një herë ishte stazan me vajzë. Jo. Nuk e kthe. Jo. Atëre shet tash ti. Zoti luftar, mua më bën një kërkesë sot shumë të vështirë. Zonja, unë para një herë unë dua të të pyes. Nëse ti më ndihmon. Emrin e të këtyre fëmijëve. Të gjithë hallin me këta tek ta. I ke bën shikoj ta bëm nxjerrin për jashtë. Për të shitur një pronë të përbashkët, sepse dhe Eli dhe Tanushi kanë qenë bashkëpronar me ty. Të kanë dëgjuar dhe të kanë thënë baba, po hedhim një firmë. Por ama sot unë e kuptoj ngarkesën tënde. Sepse nuk duhet që këtë pasurit të tyre ta ngatrojë me pasurinë e djalit. Unë pasurinë do ti, tani vje djalit. Të pasurinë tuaj e lash për veten time, sepse do mbisja veten time. Ja ku arriva u për atë edhe për atë zonjë. Atë pasuri unë e lash për darkova, sepse do mbisja veten time. Po. Ose do përfundoja në burg ta thash. Ne në fakt numrin e zonjës ja kemi dhënë regjisë. Nuk e di nëse regjia mund të provojë që me zonjën, të cilën neve kemi preferuar që emrin mos ja përmendim, por në qoftë se ajo do lidhet në mënyrë telefonike, do doja ta kisha prezant në këtë seancë ndërmjetësimi shumë të nxehtë të familjes Alizoti, ku shkaku në fakt është pikërisht ndarja fizike dhe jo ligjore, duhet ta theksojmë këtë, akoma zonja është martuar. Jo, ka hapur procedurat e gjyqit. Mirë, derisa merret një vendim. Derisa të merret një vendim, ju jeni akoma bashkëtor. Unë kam një fletë sepse unë isha larguar nga Vlora, më morën telefon se unë jetoj te babai sot. A tani e kthyer te babait? Po jam kthyer që ndat 24 kam ikur te babai. Bolli kishte 8 babai, e erdhi edhe kiu bën 9. Po ku të vetë baba? Ku të duash ik? Të vetëm pyetem në det. Ku të duash ik? Po çfarë duhet të bëj? Atë që ke bërë deri më sot. Ti të shkosh në shpitate, në të nxjerrësh vjerën jashtë. Ti ke fëmi, i kështë të vaj bashur, duhet të shkosh në shpi tënde dhe të nxjerrësh vjerën jashtë. Të vesh në shpi tënde. Atë, të fëmi dhe tu. Vlaj dashur, po ja kërkoj publikisht, zonja Eni, nëse ajo. Tani që harrita në këtë pik, ja kërkoj, ja kërkoj, ja kur isha atje në shpi. Dhe lutem shumë, sepse unë s'kam qëfar të bëj tjetër. Ose hajde më vrisni. Hajdeni më vrisni, hajdeni. Nuk ish puna me të vrarë, vlaj dashur. Po ti ish për të vrarë, kam. Nuk ish puna me të vrarë, vlaj dashur. Vetëm shpirti kam. Ti vos të dilje nga shpia, të nxirje vjerën nga shpia. Nuk kam çfarë bëj motër. Ti e kishe vjerën gjithë në shpi. Shpirtin edhe një gjysëm valiqe me roba kam. Unë, or vlaj dashur, unë nuk të cerë në rrugë ti. Mirë, Ilir, nuk është justifikim. Unë nuk të hedh në rrugë, se të kam dua. Justifikim nuk është, zonja Eni, po këta gjë jo. Unë lekët që më dhani kam kthyer në letra. Ato letra nuk i kthej dot më lek. Nëse ligji është që ajo, sipas atyre kontributeve të mia, më takon mua në rregull. Nëse më takon mua, unë mbi ligji nuk dal dot. Ika nga shtëpia sepse nga ligji. Mirë ishte që ti diskutoja dhe thoshte policia. Po mbi ligji do ngrija se na tieni do marr policin telefon. Edhe babai ka ardhur një ratë që të vajtëm diskutojmë. Nuk është punë për ti, tha. Po doj, tha, të marrë policinë telefon se më shqetson fëmijët. Atëre nga regjia njoftojnë që zonja, pra bashortja e Ilirit nuk përgjigjet në telefon, ndoshta ka arsyet e saj, objektiva jo nuk e di në fakt që ne po i telefonojmë, unë
po i drejtohem nga kjo seancë ndërmjetësimi, zonjës së nderuar, nënës së dy fëmijëve të Ilirit dhe të Asaj, që në qofse na ndjek në këto momente, në këtë seancë ndërmjetësimi, është e ftuar publikisht apo privatisht, nëse dëshiron, të gjejmë një gjuhë të përbashkët, nëse dhe ajo pranon që kontributi më i madh në blerjen e kësaj banese është e Ilirit dhe familjarëve të tij, do ishte mirë, zonjë nderuar, që këtë gjë të paktën ta zgjidhim me ndërmjetësim. Për sa i përket fëmijëve, takimeve me ta dhe kujdestarisë së tyre, do ta zgjidhë gjykata. Unë jam edhe për e prirur për këtë t'ju bëj një ndërmjetësim dhe sigurisht për të pasur shpenzime sa më të pakta në kushtet në të cilat juve jeni, megjithatë kjo është zgjedhja juaj. Për sa i përket ndarjes së pasurisë, unë po njoftoj publikisht zonjën. Këto letra unë i kam parë, po këtu tani i ka rregulluar Iliri. Tregon në fakt që kontributet më të mëdha janë tuaja, por çfarë ka bërë Iliri, i nderuar zoti luftar dhe të nderuar juve që na ndiqni, të cilët duhet i bëni më këto gabime që Iliri e ka bërë. Paratë veta Iliri ja ka dhënë zonjës në dorë dhe i ka thënë, meqense un po shkoj në punë, po unë isha familje, mi dorëzoj ti në bankë. Isha... Dhe emri, të lutem, emri, emri i personit të cilit ka hedhur parat në bank, është i bashortes dhe nuk është i Ilirit. Unë dhe unë pra ndaj i bëjthirje zonjës, nëse do pretendosh që këto para janë të tua zonjë, ti do t'i vërtetosh. Si shka ardhur kjo dosja e këti zotit Ilir këtu, që vërtet unë jam shumë emocionuar që një babasi luftari vjen nga një fshat i thellë, pikërisht për një fakt shumë të rëndë, është prishur me fëmijët, është në debat me bashorten, i është kthyer ky djali në banes, ka një vit pa parë fëmijët e tu, zonjë, kjo është e pa falshme. Po, po, dhe kjo Saran, është Saran, një gjë që përfundimisht duhet të marrë i fund në Shqipëri. Po e the publikisht zonja Eni, mund të ndajsh me bashorti i zonjë në çdo kohë, po fëmijët i takojnë babajt dhe nënës. Dhe të dy palve të gjyshërve, vjen zonja nëna juaj në shtëpi që ndron 4 muaj. Po duhet vi dhe nëna e këtij të qëndroj dhe 4 muaj atje. Po ka marrë apo jo? Kjo të vej në pun thotë se ti s'do bukur në gojë. E pa tolerueshme sepse ajo nuk më gatuante. Nuk më bënde për të ngrënë. Si femër, më fal tash, nuk më përgjigjej. Për gatuar jo, ka, për të pirë jo, për të fjetur jo, çfarë bëje me atë grua ti tani se po të Kthejë nuk morja zonja e thjesht, po ikja me ide time. Thjesht tërë ditën në telefon, tërë ditën në telefon, ta thomi unë këtë përgjigje se ai nuk ka. Po ikja me ide se do kthehet zonja. Tërë ditën në telefon dhe deri në orën 1 di, mbas me shtatë pra. Me çfarë bën në telefon zonja dashur? Nuk e di. Ja se flas me motrat. Ja se shkruaj me motrën. Ja se shkruaj me motrën. Shkoje flie me motrën e madhe, o me motrën e vogël. Po ti kapje telefonin me dorë, do thosh te nesër pas nesër që shiko se më ke bër këtë. Më ke bërë atë. Më tha më ke vjedhur WhatsAppin. Po si e kam vjedhur WhatsAppin unë? Ishe shtrir atje, ishe shtrir tje më vodhe a WhatsAppin. Njerë tjetër më thot që mirë, kjo ke marrë telefonin pra. Tim. Kjo nuk punon të rinte vetëm me telefon gjithitën. Po, po, po. Në shpi, dëgjon, normalisht, nëse ka ndonjë nuk gjeja, të ndim tjetër. Gatuaja, kafe në bëja vetë. Tani, edhe në mëngjes nuk më ngrije. Se ke toleruar to gjira vla. Ja bëje ti kafen apo... Jo më jo. Bëje kafen të ndë. Kur donte? Po mirë, dhe burrat që gatuajnë bëjnë kafen, kjo jo, nuk është sakrificë. Jo, kam bër, kam gatuar. Kam i kam gatuar. Po? Ja kam bër të gjitha ato kusht. Madje kur kam lindur vajzën, nuk kishim lavatrishe në shtëpi, ajo ishte operuar edhe rrobat ja kam lar. Po. Se s'kisha ku të veja. Normalisht. Pse po. Tolerove ti vllaj dashur jam atje bashkë? Sepse mendoja se kisha vërtet nënën e fëmijëve ashtu siç e meriton një familje. Po ne nuk jemi gra, ne të tjerë. Po gra jeni dhe ju me, po un doja të dilja çik më ndryshe, më emancipuar, po dola më. Përse e urrëzove aq? Elia të lirë. Përse e urrëzove? Filloi nxirrte jo ke të dashur. Filloi më nxirrte pi raki. Ja publik i dashur se u thash 10 litra raki për 4 muaj. Ma llogarisni çik në ditë sa i bie. Tani ti e kishe nevojë këtë pjesën e rakis apo? Po jo më jeni kini... unë zonja jeni më fal. Ka problem, nuk ka un, problem, po. Unë historikisht që kur jam fejuar nga babai i saj kur veja atje, e mësove. Të pim një gotë rakim me kafe, ne pim një gotë rakim me kafe, një shishe kështu 250 gramshe. Në orë mos sit më se kam për gjynaf të edhish kur e ke gotën me të. S'ka gjë se është zakoni laborist. S'ka gjë se është zakoni laborist. Dhe më bësi e nevojshme më ajo. Pija kafe në mëngjes, pija një raki.
Pra ta mësoj vjeri këtë. Po, kthesha mbas dite nga puna, pia kafe, pia prap një raki. Tani erdhi ora që mua më quajnë të droguar nga rakia. Luftar, unë e kuptoj që të gjitha këto dëshmi edhe, janë të thjeshta për lirin. Edhe për ju si baba. Që kur më filluan këto debate, që ndodhin, janë shumë të rënda për Donjani, ju. Donjani, që kur më kanë filluar këto debate tani këto 8 muajt, unë nuk dilja nga shtëpia, ve janë shtëpi, merrja fëmijët, po dilja në xhiro, po mos dilja, nuk e kisha shumë problem, se ana ekonomike imja, me 350.000 lek, me 400.000 lek të vjetra që merrja unë, nuk më dilte që të dilja të pija kafe apo njëna apo tjetrën. Edhe herë dilja, herë nuk dilja, kur më filluan këto konfliktet, për mos të acarruar më shumë, dilja. Ikja, takoja një shok, një mik. Oh. Kam pas 2-3 shok, gjë i rastin ti përshëndese dhe ti falenderoj, më kam bajt me kafe, më kam bajt dhe me cigare. Sepse ajë mund tje ekonomike kisha, 154.000 lek të vjetra kisha kredin, 56.000 lek vende drita uj, qëfar më mbete i mua, do usheja, do plotsoja kushtet e fëmive, apo qëfar të bëja? Jemi në fund të seancës ndërmjetësimit. Oh. Sekondër ju thash që orari jonë është i limituar. Gjet, nuk është shumë i gjatë. Gjeja lek mshehura, i gjeta cigare, pinde cigaren. Zonja. Po. I thash, mi hashoj. I thash që shiko se ka marrë numërin shënim, numërin e serisë të lekëve. Ja bëra me boj lekët. E kuptoj, e ndroj vendin. Kërkoj laptop, o baba më duhen lekë. Mi dërgoj babaj se filloj nga që ishte shkolla online universiteti, ta mbaron të paktën që të zinda një pun të mirë. Po. E a mora laptopin, i mungojnë disa lek, vajti i mori atje, më tha doja marrë motrës. Vajta e pash. Që se thua që iku të punon dhe në Itali, iku të punon dhe në Itali, iku në Itali. Dhe një javë, dhe një javë pas një javë erdi prapë. Iku në Itali nuk punoj, nuk ku bëjt të punon dhe. Kërkoj prapë të ikte pas 6 muajve, me pretendimin se ga virusi, u hapën që mund të bëja dhe premet për disa gjëra. Në Shqipëri në vend tënd. Nuk pranoj të dhunte me 300.000 lekë. Çfarë kërkoj përfundimisht i lirit? Jemi në fund të seancës ndërmjetësimit. E kuptoj që nuk mbaron gjithçka këtu. O zonja Eni, ne do ta vazhdojmë të ndërmjetësimin së bashku. Uroj që ta afrohet edhe zonja e lirit. Përfundimisht un dua që drejtësia të vihet në vend. Që do të thotë? Që do të thotë drejtësia. Për sa më takon tek shtëpia, më kthej. Ta marr babai. Reshton, të më kthej po, reshton. Po ti ja ke dhënë. Për sa më takon? Ti ja ke dhënë. Po, ato që i kam dhënë. Po. Një, e dita, me që erdhi puna kështu se, po të ishte puna ashtu si që ka qënë, babai ja kishtë falur. Edhe vlajdo ja kishtë falur. Edhe motrat ajo kishtë falur. Po me që erdhi puna kështu, edhe arritën në këtë konflikt, që ajo, një shtëpin tani. Që ajo e no. zaptoj me sot i liri, ajo e zaptoj me gjithë në saj shtëpin. Ne nuk ja falim babi këtë. Tani nuk falet ajo. Unë nuk ja falë për vetën time. Unë të unë ka falë ti rrasë. Pra ti e kone, e të ti më kërkon. Nuk ja falim të thash. E dita, oh. me fëmijët, a i mbas e thot, që janë të mitë, po janë di herë të mitë fëmijët, se janë alizoti. I kalën, zuzari, thomineve, në mes të rrugës. Kush ishtë që mua e din se ku jam u tani? Dhe që kërkoj? Kush ishtë që mua? Kërkon të akosh fëmijët, pra, po, e me din, të drejtë. E din se si jam u tani në këtë moment, kush ishtë që mua nga këta këtu, edhe kush më dëgjon mua, e din se kush jam u, edhe ku jam u në që pozicion jam u tani. Që, vetëm një përëndi i më beson. Shumë e vërtet. Baba, ka lirë. Baba, a këto që kërkon... Unë nuk kam qëfar të përsoj tjetër, veç se në qofë se zonja e një mëndimon. Ja të shikojmë dokumentat si... Dokumentat janë të gjitha aty. A të pyte më bërë dhe artikin pak zonja e një, e se përtit ashtë si zgjidhe. Është e vërtet në fakt, unë prandaj dhe kërkoj ndim edhe zonjës, e cila puna ndjek në këto momente, nuk dua të angarkoj ma asgjë, ndoshta këtu janë thënë dhe gjërat të cilat i di i liri dhe familja, neve nuk mund marim përsi për se çfarë ndodhë brënda një familje, po përsa i përket banesës, unë shikoj që është me të dy emrat. Dhe certifikata e pronësisë derisa është në dy emra dhe është bërë nga të dy bashortët, minimalisht ndahet në dy pjesë. Po. Për sa i përket kontributit që ka dhënë njëri apo tjetri, sepse ju jeni akoma në fazë kredie, kjo sigurisht do për llogaritet. Patjetër kemi në kjo do për llogaritet, do prandaj i thash zonjës, sikundër ju më keni sjell një dosje, un pres një dosje edhe nga zonja për sa i përket pagesave, sepse përndryshe
Zonje dashur, e nderuar, bashorte, nënë e dy fëmijëve, nëse kontributi më i madh është i bashortit tuaj në këtë banesë, ku përfshihet dhe pasuria e këtyre tre njerëzve të tjerë që do të vërtetohet, do të zhvërtetuar nëpërmjet kontratave të shitblerjes, ndryshe do ndahet kjo pasuri. Unë nuk dua të them sot përfundimisht, sepse thash dhe njerë, kjo është vendim gjykate, dhe unë nuk jap vendime, unë jap mendime dhe opinione, por, po të para përgatis, kërko dokumentacion nëse ke dhënë minimalisht një kontribut për këtë banesë. Ok, faleminderit që ishit sot në studio me ne, me sa shok kjo çështje do të vazhdoj për te studios ton, ne do të kemi pak publicitet për të shkuar tek të panjorit që na presin.